Zonja e zotëri, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët edhe sonte në emisionin Shkruaj në Akull. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma nga Marengleni, nga Kristianoja, nga gjithë, ju përshëndesim gjithë, ju thonë mirëmbrëma. Mirë se na gjete. Unë falenderoj direkte Ujë Lehtiza që bëtë mundë realizimin e emisionit Shkruaj në Akull, Armir Shkurtin, Sazan Hypin, Kristianon, Amarildon, të gjithë ata që kontribojnë për emisionin, se mos harrojnë ndonjë. Edhe muslimanon, jo vetëm kristianon. Edhe muslimanon, se po ta ngjelle. Nuk ka skeqje. Mirë, se interesante se këtë muaj patëm të gjitha festat ngjitur kështu. Mfal, për shpresë të mbyll kështu njëra pas tjetrës. Kishte një maj. Kishim festën e një majit. Ton punëtore. Po pse festa është një maj? Po festa e rejsmen, mbat mendin që pisnim çengjan e për një maj. Po pse ata budallëjtë për botë dalin e bajnë protesta? Po se ata, shikoj Ismet. Ha, ma thuaj. Se ti duhet i ndarë ca gjera ti, se e njeri lexuar ti e kështu e... Po, tani, ha. Ideja është tumla. Ma thuaj. A morën të drejta punëtorët atëherë ndatë një majë që dole po, për e që u dogjen ati e që ndodhje. Po. Edhe kërkojnë të drejta të ati. Po ne këtu i kemi të tera ti, Ismet. Pra ndaj festojme. Po e ka dhe në partia. Të gjitha të drejtat klasës punëtore. Ti ka dhene? Gjatarësis kooperativiste. Më thua që atë mungone? Dalë mu se s'ka marrë. Inteligencës tonë marxisto-leniniste... E keni mundësie të festoni e bajramin të nesmen. Nuk ka gjë që s'boj për klasën tonë. Mare dhe është ashtë ditë, më thonë, festojnë komunistat me një maj, festojnë bajramin me dy majt. Po pëse, që ka? Jo, këta kemi kërku gjithmonë bashkjetes, u zdip se na keni prej vu 50 vjetë. Po, e ditën e dëshmorëve. Ditën e kuj? Ca thonë është dita dashnorëve si ku u vra Qemali për punë? Këte di e dhonë që Qemali u vra thonë për punë dashnijet? Për... Jo, është e dëshmorëve, jo e dashnorëve. Jo e dashnorëve? Jo. Me gjithë se ishte dashnorë në atë kohë. I dashurum me fjallin e lirë, me poezin, me njerën me tjera. Edhe kemi edhe atë udhejsin e fondacionit Qemal Stafa, i cili sot vë ndërnimin në burgun e fjerit, shokun ton të mirë, Sajmir Tahiri që e përshëndesim. Aja është direktori i fondacionit Qemal Stafa, e? Eh? Ashtu. Po mirë, ka shku në burg vetëm, pa fondacionit? Po e ka futur. Borgjezia në burg. A, borgjezia. Për shpërdorim gjasme dhe tire. Gjoja për shpërdorim. Si që më kanë futur në gjmijen për kafe. Që në gjmija se pina fare, si shme tension. Dëgjo, motra e vlezër, një gjë duhet të athejnë të vërtet. Që akuza shpërdorim dhe tyre është totalisht e pa drejt, kjo nuk diskutohet. Dhe kjese kishte detyre, kishte punë. Pik, është e pa drejt, shpërdorim detyre, pas ka shpërdoru detyre. E vërtet është. Lema, a? E vërtet është. A i detyre nësë duke përdori, jo ta shpërdori. Pra, ju lutem ne, se mos merremi me këte temë, se është atje në burgun e fjerit, por unë duat të them që sot është 6 maji. 6 maji? 6 maji është ditëlindja e të vetëmit, se vetëm një figurë kemi që e kemi hero kombëtar. Dalë mu se e kam në 16. No, jo. Me 6 maj, me 16 cilin thuti? Të cilit muaj? Mu, do të linë të tetorit. Po jo, se kemi hero kombëtar, e kemi armik kombëtar. Ui, tu thaf të goja. Si? Tu thaf të goja. Pse mu thaf të goja, mama? Po pse armike? Ju është just Putini. Po, se na nxiu jetën 50 vjetë, po? Po, ju qepëm kodrave, ne i bem male. Dhe më fulle. Jo, së është të vërtet. Që? I bët fusha. E, fusha. Këtë. Kur se ta shdi kanë marua dhe kodrë gjë, i jemi fut detit ta bëjmë fushë se s'ka ma tokë me nërtu. E, po ta një qatë be. Do bëjmë shqiponjën detë se s'kena ma vënd ku të nërtojma, ku pëtonë. Po, e mos janë ca lekë si da ka nërë që duhen nërtu, që duhen pastru, që duhen pastru. Vinë ca lek për ndërtime këtu. Mi po s'ka tokë ma ku të pastrojnë pare. Ku të pastrojnë? Ku të ndërtojnë pala? Ku të investojnë para? Ta thashëthenet e lokaleve, dashi pa dashi, na vinë edhe ne në... E na dalin... Re Ismet, ju jeni të quditëme. Keq kur investohet, keq në kukur nuk investohet. A, te thënë edhe unë. Mure se jeni të dashëthenet. Po. Êshtë të vërtet më që qupat tonë në shkojnë në Dubaj me ndere anë mutë?
Që shkojmë në Dubai e di, po që... Bakazin. Po që mu duan do thuash, dhe në Dubai. E lexuam në portale, e thonë që të qubat. E lexuam në portale? Dasur, rini këtu, ani mut këtu, në forca tona. Po... Apër... Më është vërtet... Më edhe Shqiprinë në vend turistik si Dubai. Më është Sazan, është e vërtet ky lajmi që ka dalë që në Dubai... Pse ne këtu qa bejme? Ne ham kotë. E, ajo ande po merte 20.000 dolaro. A, be, a kupton? Ai që dhe unë do kisha ngrën. Me gjatë, thamë që sot është datlindja herojt vetëm komtarësht. Falimderi, po jo e ka më 16. Po jo ti, po jo e ka Skanderbeut, po Skanderbeu është i vetëmi hero komtarë. Jente Rezia, Ismet, o Ismet. Ha? Po jente Rezia. Pse? Po e ka në 4 korikër e Ismet. E ka në 4 korikër. Falë që në Skanderbeu njërë ti, po. Po cilin një tje, unë një ata që duhet një ore. Unë një Skanderbeu, unë Skanderbeu, more. Po që ja ke fut ti në men, Spiro Palit, që e dirë ama është Skanderbeu i Shqiptarit? Jo, Ismet, jo. Mos ja ke fut ti Spiro Palit? Jo, jo, ja ka futur Skanderbeu Spiro Palit, që e dirë ama është Skanderbeu. Jo, jo. More, ti do ja ke Sazan. Ti ja ke fut Spiro Palit që... Jo, nuk ja ka futur ki Spiro Palit. Po kush ja ka futur? Dë gjore, Ismet, gjore. Kush ja futi Spiro Palit? Nuk jemi këtu të gjemë kush ja fut, kush ja nëzirë. Po kush ja futi që ambush i mendje që Edi Rama Skënderbe kemi futur? Nuk jemi këtu për t'ja futur. Ore, Ismet, në e ka futur kryeministri të gjithve këte në kokë me punën që ka berë, edhe me veprat e ti që ka berë, edhe e meriton që të quhet ashtu ti. E nuk ja ka futur vetëm në kokë. Ua ka futur edhe në zemër. E, vërtet është. Kua, kua? Ja, këtu ti. Ha, ju a futi në zemër dhe në zorët nga goja. Po, normal. E thakë, do më thanë që e së në bevë i Shqiptarëve, edhe Ismail Qemale këni barë, qaj. Wow, diku që kishtë e bërë dhe Zeus, edhe ka Shkodra e kishtë në qoë. Qaj ishte së në bevë i Ismail Qemale, e qërë e bënë Zeus. Pa e është Kronos, e Kronos. E bënë Zeus, e? Ka është Kronos e fare. E Kronos, pa pra, ja, mabele Zeus. Se vërisë një mëndje se kështu të bërë Shqiptari. E mua më ngritën në... E në fund? E më në fund. Ta hipe në fund. Su që... Si për boostit... A vas, jo, për ta hipe akoma, po... Jo, ta hipe, e vëzun boostit, hipe si për boostit. E, e. E pra... Dili mos e keni mas galeriste, edhe e shoku Leninu. E shoku Stalin, e mua boostit. A ty janë, mo, mas galeriste? A ty janë. E kura lavatrice, do me dhëmë dhe gjona dhe gjithë redi. Si artisti kanë qëndi. Moje me të vërtet edhe këte që po fletë që nga duket si nga për te varët që fletë. Edhe këti si shumë e kujtojnë, mërë, ta shti për 5 maj, për që pun kishin këmë bete? Po me memorje. Po me memorje. Interesant. Duhet t'i apim ati lachin i memorje. Po tha Ismet. Ha. 5 vjet do më shani, tha. Po. 5 vjet do më qani. Ja, do me qanin. Ha. Ha. Ha, co e tje se se maj me 5 vjet do më qani, 5 vjet do më shani, pastaj? Tër jetën do më kërkoni, tha. Jo, më e kërkoni spanjol, pa na ja. Që spanjol, tha? Se di ti. Po e herë e kërkojnë veteran të këtu, ha. Plesht, më nëzirë pak regjia, po amjet lutën 5 majt. Ja, ja, me foton e komandantit të mërë, e dhe të thoni veteran. Roft partia komuniste shqiptare. Na, Roft. Ismet. Urdo. U të më nëzirë në cacë fotografi, më të nëzirë edhe njerë të lutën regjia. E, u thoni këtire veteranve që më ka nequr nga varezat dëshporve, jam në sharë. Ku e në shumë? Ka gabim ati. A ka va... Aaaa, kupton të ashtit, o veteran të ndërruar. U Sazan të ndërruar. O pleq të ndërruar. Edhe të shëndërruar. Edhe të shëndërruar, se bashkë shkojnë ata të dyja. Ndëri me shëndërruar. Jo, të mu si ndajmë dobe, përse për një dalja. Jo, se dhe ngele fatë. Edhe ndërruar edhe të shëndërruar për një dalja. Jo, se edhe lirimi e qlirimi, në më fanë. E, aty. E, të thotë unë të leroj të tërmë, nuk thotë të shëndëroj të tërmë. Dhe bra. Kjo është ndryshimi. Mor e kini në sharë atë, shkoni kërkoj e një në sharë. Ashtu. Mor përveç këtyne, ta kërkoj këtyne që e kërkoj këta. E kërkoj në spanjolt, mor. E kini pare? E po një qimë qopa nuk do bëhemi. Ne e kanë vu bashkë me Marxin, Engelsin, Leninin, Stalinin, kanë vu edhe këte, shieni? E më një të dos movimentos republicanos. Uno folklorista, hace trabajo una vez al año. Se të ahon që se din spanjisë, ne? Spanjisë nuk din, po ja, shikurin. Nuk do të rrëmë zvejnë set. Ja ku e kiri. Po a i që e barë, shiva. Ka i gjaba, ka i problem. Ka në Spajnë, a i kanë zjerë atje, këta komunistët, e? Po ka i problem se ka për i tine jam e flok gjata.
Nuk e din se që ato i kishtë dhe baj, a i kishtë gjallë të më thonë, e ti shite me flok gjata. Are se dhe ti ke mbaj flok të gjata, për një. E me mjekra ti shite që ato i bëjtë, unë, si? E ti ke mbaj flok të gjata. Mas i vdiqë aj, mas qërimit, mas në ndjetë, se për mu qërimi është në ndjeta. Mas në ndjetës, dhe thonë, aferë po, po, ma për para, ku baj e fjallë. More këti që mbaj në foton tonë atje në spaj, dhe a kishe prej floket ti? E, jo mo, figo. Ha. Ne, në atë periudhë, ishim vështirësi ekonomike, po? E nuk ishim sa punë, e bajkur për të djegur morat, i vandaja ishte porosia, prit një flokët, ruan një mjekën, se toni nuk e ruan njëri për partinë. Aaaa, ku që tani do i lije me flokë gjata, se ka sa punë sa dush? Do t'i lije, do t'i mora lije. Pun... Pasaj si apriste shokon vjera, apriste partia. Kush? Ja apriste partia, po ta. Ta apriste këshillin lagjes. Ta apriste... E, biroja do mere me leshte njerëzve. Po, ashtë marrë, fakt, edhe biroja. Nime, dakord, biroja është marrë me leshte, po jo të me leshte marrë biroja, se t'ishte marrë me leshte gjatë tjetër, do kishim qenë ndryshe. E, po mos ishim marrë ne, nuk bëheshe Shqipëria këshu. E pra, këshu si që është bërë, si që është në atë një. Me hidrocentrala, me portokala. Me hidoku? Me ashtu, bukera. More, se sot është 6, ta thame të klinje s'kem dhe lëtë, po dje ishte 5-a. Ha? Që është dita e, thame? E dëshmorve. Jo ati dëshmorve. Jo. E di që zakonit ka pas në të ko? E di, nderon një dëshmorë të rëndë. E di si nderoheshin një familjet e dëshmorve? Me dekorata. Jo. Jo, ashtu të shënderoheshin. E di si i beonin, mo? Ha? I qëri nga i kile molle portokale. Di kile, mo, pse kile... Sa? Di kile, mo? Di kile molle portokale. Shikoje, që Avni Delvina nga kujton për bukurin. Ja, shikoje. Ja, armiku populli. Ja, duke shpërndar molle, familje. Po pse, pak të duke në dyja. Si? Pak të duke në. Në këtë ju? Ishtim nga goja mollën biroja, e eplin të shmurë, familje. E kumëtarja, hisnin gojës vetë dhe ja jepi... Anim të tjeroshim të anim ananas e banane. Ananas e banane nga halë ju, e? Mollët janë dhe populli i njëve. Aaa, kishtë në zetë, kishtë në zetë. Sakripica, sakripica. Edhe prasin populli, mo. Edhe prasin populli e halëtë. Po të shikoni, mo, në atë periud, një gjë. Gjithë biroja, shoku Gogov, diq me diabet. Me diabet. Diqa me diabet. E bërte. Se anim keq, populli ishte fiber. Populli fiber, asë i njëftë që ishte... Apni palestra, vem Lerina bomba ju bërna su djeta. Dhe iskeni qani. Hale iskeni. A me vete dhe në Dubai e amute e kuca ure. Dhe mërë e veshere. Kishë obeziteta dhere, kishë probleme, kishë nevojt vje palestra dhere, ishë i dërmuar. Mëjmë ka marrë madhi për një ish minister të ndim. Ki? E ka vrara për... Jo, një minister që nuk e ke pate vrarë, e kaloj gjallë, dhe vazhdoj edhe maste, ishte minister në kohë të ndër. Në thanë kohë të Ramisit. Keno? Keno, ja. Mor, ka marrë mali për Keno në ty, vo? Ka i këmë djali mirë. Keno? Keno... Se s'ku kujtojt mua. Vetull tëndë! Na marrë djali të rëfej për Keno. E flet gjithë bota që Skënderi Gjinushi, do me thënë, krijetari Akademisë të Shkencave. Po. Flet gjithë bota që ka një formull që ka Gjinushi, po të themi të drejtën mes nesh, vetëm një formull ka bërë Dushku, e mërë formullë në Gjenushit nuk e ka parë njeri, dhe një të drejtë. Se? Do tjetë ndo një formullë sekrete, se kotë nuk e ka vënë ki djali inë, Edvini, krijetar të Akademisë të Shkencës. E pse? Ate se asë Libër s'ka bërë Gjenushit. Ate për thëmër, më Libër s'ka bërë, gjithë s'ka bërë. More, na more në qiftelin dhe nuk u dëgjua Gjenushit. Je, po tani ka dhe punë të tjera. Na more në dhe Rakin më duket. Po pse Akademi e Shkencëve do merë në të tëra? Po më falje si do... Urdo? Rakin mund të marin, po ashtë shashit i vinë në rotë tu. Shashit e kemi dhe dhe të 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 të. Morë gjithë këto probleme, edhe problemet e gjusis. Ima që rrë që të thosht të agron Dali, pa i tashti ti ishte këto. Si qirë është një Dali, nuk t'i qërë. Por si nuk doli, si nuk edhe gjova njëherë, më gjinushe e ke parë dhe jërët flasë për nëjë temë, për nëjë problemë. Për Butrintin. Ka dalë, e nëjë. Ku ka dalë? Ka folë për ditë në dëshmore. Exact. E gjoni këtu, mo. Gjinushi i se toni s'ka bërë asë gjë. Gjinushi nuk ka lënë gjë pa bërë. Ashtu, e? Morem? Pini nga ki uj pashako, s'jo. More, unë e falendrojle i thrisën sa herë e kthej, po. S'ka gjë, s'ka përse. Problemi është që, kë Gjinushi nuk doli për asë gjanë dhe doli me folë për, për Qemal Stafer. Po shumë mirë, pse kush ishë me rëndësishme, ajo, Butrindi apo?
Po butrindi mos e ka 3000 vjet që reziston. O lire mos e butrindit me Rothschildin me Aurontaren. Rothschildet, e? Me Aurontaren. Po ma nxjerr për çafonin gjinushi, më vjen që të merret me çështjet akademike. Po mundet më për dush ku do të bësh rastit që dita e vrasjes që marr stafin. Nuk e dëgjojmë regjia këtu. U caktua si dita e dëshmorit, si dita e nderimit, të gjitha tyre që vun jetën për dëshmorët e Lançit, more. Duke bërë sakrificën në. Po dele flet për herë të parë, dele flet për Qemal Stafen e për dëshmorët e Luftës Nacionale. Ja do t'i bën libër ti, se the se si kanë bën libër, s'ka bën libër, s'ka bën. Ja tani do bëj libër. Ja do bëj libër. Do e bëj për këtë libër. Për zgjedhje historike që bën. Kënd fakt më mirë që nuk ka dalë me folmë, se dilte kush e di çfarë do prishte tjetër, do na merrin, duke se ta pa marrë edhe xhubletën. Po mriten me na marrë edhe xhubletën, atëherë nuk e di se gjuhën ka ngel me na e marr. Se ju nuk kini brekët. Brekët nuk janë pasuri kombëtare e shqiptarëve, të gjemi vërtetë. Nuk janë, se kemi shpikë, se ne kemi këndaj me tyre. Tangat. Tangat, po. Nuk i kemi ne. Ashtë e vërtetë, nuk i kemi ne. Po me gjitha të ati, ne ja ku jemi, në qa nuk na kanë marë edhe prapë ma e mirë. Ja i shada në lënë gjinushi, si pasuri kombëtare. E putin luhes. Tani. E, kare se, një gjëtë, më ja lejoni të thejmë. Ma thue, për të lejoj. Një vegël muzikore shqiptare. I papar, është Matrapiku. Matrapiku? Një palat do të di vjetë në Shqipëri të bëhet, i do të di 10 vjetë të qponit me Matrapik mëngjes për mëngjes. E ki do të jetë instrument kombëtar. Duhet të jetë instrument kombëtar Matrapiku? E, e po që me vogël, tip Matrapik, me vogël. Pse me vogël se Matrapik? E shikon ku na çojmë, na çojmë Korç, na çojmë më burr, Korç na çojmë. Po tani çan bësh ti? Kur pash, kur thua një çik, thon një çiçk. I më trapiku çish ti themi. Mos ai shpjegoi të gjitha regjia. E po picës kur është e vogël si i thonin. E kalcone. Kalcone, nese. 10.000 lekë. Më kujtoi ky Qemal Stafa, ta më thanë gjinushi me Qemal Stafen, më Më kujtoj këtë morë që na foli nga parlamenti, si e ka emrin kë? Zelenski. Kush? Sa mjeri di në morë, burë, uri harroj edhe emrat. I, more, sa... Më njau ki djali, më që thua ti. Ha? Më nuk njanë më të bashkisë kolonjës tërsekës ki. Në të aktorin më tërsekës, Qučkën. Ha, Qučkën, po, nuk, Erioni. I, nuk posh... njanë ki, më duket se aji është. Mo, dëgjo. Ky që i foli parlament, mo? I. Po dëgjoj ai Çuçkës. Ja, urdhë, nuk është Zelenski kimo. Dëgjoj, dëgjoj po. Ja ta dëgjojmë po mundem regjia. Kush erdhi tek ju sot? Doshta vrasë si çikin në Buçë apo ndoshta gjelatet e Mariupolit. Apo ndoshta bëni ato që punon sot për të minuar vendin. Po, e tha një gjë të madhe, jo dëgjoj. Ki djali është ini. Po është, është ini ki se ki thotë mos lini turistat të rus të vinë në Shqipëri. Edhe në kohën time që nuk i linim, aha. Edhe baranim, edhe bunker bënim, po pra, këta nuk vinë... Thamë barë prapë do më thonë, e mos presim turistë. Po që thamë për të ngrënën? Një sekundë, më barë do hamë, barë bar, thamë... E po shkonë janë një më të shkërë bajë. Më mirë barë i smetë, më mirë barë. Të shni kjo Shqipnia kështu ka ngellë, dhe më thonë, barë i na e pa të zonë ky. Që i ndihjoj për zëri. Na e dha dhe ambasadorja. Na e dha dhe Amerika. Tani do të na e japë edhe Ukrajina. Thot hani bar se na ham kur të vinë turistat. Ti jeni mirë me barin, se është një gjë që rimon, mund të hani dhe atë dhe pastaj edhe. Po me thëmë barishte. E kupton ca liri japin vete se nesë të japin liri këta mu? E po këshu e ka këto pune. More, ky çuni që doli foli në parlament, ky heroj. Ki me mëngë shkurtra. Është heroj, ky me mëngë shkurtra. Ki në Afrikë, se bëhet lufta në Afrikë. Ku përshin ky? Se dhe gjithmonë në Ukrajinë është vapë. More, dhe gjithmonë me mëngë shkurtra ky. I ka ikur nga shpia se ja bombarduan, i ka ngellur kaçka të aty. More, kam një pyetje. More, një gjaket nuk e ka, se ky është edhe president, apo jo? Jere, është president. More, kur i flet parlamentit një shtetit tjetër, një gjaket nuk e hulltot krave që pakten për respekt atyre të cilve po u flet, more. Po s'kisht e ismet. Apo është propagande gjallë e duhet dalim me këte bluz, a thusa është logore, nuk ka bluz, se edhe nuk ka bluz tjetër, ky sikur nuk më dukë se foli nga logoria, se ti ishte logore, po e hanim që është ajo bluza ushtarakut që e manë logore, po ky të regon që na ditë rrinë vetëm me bluz ashtu, nuk ka i bluz tjetër, i qaket,
Edhe Zuckerbergu. A imagjinoni sa shpifur, sa shplame është propaganda, sa pislek që i neveritshëm është propaganda, sa del para një parlamenti dhe nuk veshë këmishë, një xhaket, për respekt, për del me atë bluzën për me tregu që jam luft, se nuk e dim që është luft Ukraina. Aja bluza ka ngel. Po sa herë del, morë vetëm atë bluzë, jo vetëm ash. Por këto mjeshtrat e propagandës, i kopion edhe këmi mjeshtri tjetër i propagandës i jo, një këtu. Arre, s'me se këta ja, kopion. A është këmi këte bluzë, shikoje? Shikoje. Ma nëzirë pak me fotot lute me këmish, me këte këmishën ushtarake. Shikoni kush del tjetër me këmishën ushtarake të këti. Ja! Ja kopjusi, ja propaganda e gjallë, ja lej femi. E ka kopjuar a i e ismet. Janë, more, janë një dorë, more, janë një loj, more. Se, more, dalë se mund tjetë edhe një gjë, mos ka filluar zborin Shqipërinës dikjo. Po se dim, la, në nëzirë edhe e këtët fundin që nëzore, lej femin ton, ja. More, mos kena fillu në i zborë, mire ka kë. Jo lej fen, mo, luj fen. Ky luj feni, se ky i luj fen, tamam, do, kjo ka luj fen tiramës. S'ka lani plan barë kërkum. E ka berë Tiranën ti, edhe ka ba pyllin në orbita, e di ti? Në orbit. Orbital e ke. Orbita e shumë keqë që ki nuk kalon barë për të ngrënë Tiranës. E, se kështë në kalon e zbarë me hangër, mërë se hajtë për mjaftole asin da kam thonë hani barë. E dhe ki që nga kundër ambasadores që ta për të ngrënë barë. Do dalin kullosim në dajte. Ky është kokra e lejfenit, kokra e propagandës, del me atë bluzë për solidarizim me Ukrainën. More, se ju në veri i thoni kokra, ne në Gjirokastër i themi koqe. Si i thoni ju? Kokra që i themi koqe. Koqe i thoni ju? Koqe. Po! Di ëngra, di koqe e fiqë. Kujdes, rruze do ardojnë koqe plumë. Në fakt, nuk i themi kokë, fiku. E thona kokra. E, ne i themi koqe. E mjë? Kjo është pasuria kombi tonë, ka diversitet në ju. Diversiteti. Dhe... Dhe këta ishin di koqe, si di pika ujë. Po, si di pika ujë i ngjanin me njëri tjetër. Mira ta, mira i, që është propagandë... Për këtë koqe e këtë atë di? Pra atë koqe në Ukrajinës. Kokën, more, se më bane me... Mas ta nga trot lutëm se jam në emision televiziv, nuk mund të fyrë njeri unë. Mira i në doli kështu. Dhe me fanë, po këta tanët që apritit i banën. E kanë nxjerr atje në parlament duke pa deputetet, masi e këshin baj herë gjithë Ukrajinë parlamentin, flamoj Ukrajinas, në nxurën si me kënë kafe, loto sporti, ku venë bastet sportive. Qire, me televizorat vegjel. Shikojeni, shikojeni parlament se si e ndishtin. Shikojeni si e kanë direkt deputetet ta. Shikojeni, vetë me televizorat si me kënë të bastet sportive, me televizorat vegjel. Bore! Mira i nuk ju respekt, apo nështë aja kanë ba për stafat, nga që aji nuk i respektoj. I dole me atë bluzën që delë gjithmonë, edhe këta gjitha futën e për televizorat vegjel, si me kënë kafe, bastër, sportive. Se një kohë që këju një kur fletë vetë, e di që a merë këju më, mi të riko pak këtë tonin më. Ja, shiko sa i ka ekranet, jo këju, jo, i tjetëri, i gjati. Ha. Shiko sa i ka ekranet e mrapa. I ka i 100 metrë katëror ekranet, po se nëzirin do të një ekran të mama. Me sa leke ka metrin katëror? Nuk e njështë... Jo se në Tiranë, kushtitet për metrë katëror... Po, me... Kushtitet për metrë katëror... Po pra, flitet me metrë katëror, flitet për para, dhe e ka ekranin... Po pimo të sa ujë... A i fusim një publicitet? Ja, fusim. A në e presim pak se si shumë e të promë me këta. Hajde, hajde... A pra, të falenderoj edhe sponsorin tonë ujë Lajthiza, të falenderoj shumë që bëndë mundur e rejtë dhune e Shurinaku. A të arëmire, si nga duke e përbëm... Jo, jo, lërë, jo, jo. ...në përje publicitare, në shumë, ne? Lërë, lërë. 30 sekunda publicitare, e kësejë.